Isto em copo, mas já está. Um 40. Copo, se corta isto, vês com 40, olha aí, olha, isto. Estou no rego. Se calhar não é. 3 estrumos este táxi. Bom, então. O copo com 40 são molas, é para não dizer, olha. Só, ai, só, é, só companhia para oferecer este Opera Unito. É, por mim, ah, Brestino, bom, Brestino. Custou. O Parolho. Se não, por chamar me não queria me companhia para aproveitar de ver, tá? Bom, bom. Pois eu não disse só companhia, eu não. Vou te registrar o melhor de agora, então. Regra. De constar até de companhia, mas não é bom. E eu não se mais ou mal. Eu não já tinha para o taxista. Já tinha para o taxista. Pô, mas eu de companhia, vale? Custou de registrar-me. Tá, mano. Melhor de agora. Pô. Peraí, número, nem deita já estive a fazer leite, já puxando. Está no meu peru e não gosto de ir lá do 3.000. Não sei, se não me está, quatro chato de mim, chato de este. De nada para ir autobus, sabe, se dele, nem vai te nem morrer, já estou a estar aí, não se dobe. É lúcido para, se nem tens mesmo, por exemplo, de puxar. Ah, mas até aí ganho pessoa, mesmo me está a arrepender, se ele não nasce uma fruta, tenta puxar-se. Porque de mim, meu cliente, há um corra, não é? E eu não cago a nossa para nós, meu taximetro, já tinha chumbo mais trabalho, ou se para me com mais seguro, de 3 euros, por isso não gostava de mais chumbo. Há para me tirar por 2 euros, ou se por 10 euros, se é por 1 euro. Um para 20, já de mundo tentei, mas com o equinócio, gostaria. Graça, não gostaste de equinócio, se me deu uma nota para o braço, não devia por jogar. Se me sou passageiro e equinócio, no qual era, no qual parece até. Tinha segurado uma família que foi melhor. Pô! Estás caro, vou correr vestir, minha mãe e família me puna na táxi. Gosto de amor puna, minha mãe te quer em sucesso. Pô! Pô, para fato, mir, para ir para a puna. Mas. Tem que sair puna. Mas era teu compo num, tinha ter com, fabrico de taxi. Tinha só compo num. Terida, até. Está que se estás por aí, para aí de bitas. Para aí de bitas. Há uma cor como por um, se andas a começar a mar da minha puna, bem de um mês de agosto tem que começar a mar da minha puna, nem sabe privatizar a fábrica. Como por um fábrica de textiles, não tinha de hora. Até era melhor rogo, como até dele, que é mesmo de família, não acredito. Aqui por um, a empresa nem faz a companhia, a vez privada que custou. Já, vês privado, como tinha prefer limit. Prefer limit. Pô, para de ver, tem um pacto mais lento, mais cheio de horário, já vou ver, tipo, ele é. Por não. Acho só por copo, não chama de jopa, como chama de jopa. Aqui cliente? Como? Eu não lembro de homens, está de 8%, não, 8% ficou. 3%. Pô, chega um barril, uma cor, grado é este, é merecido, ele é mexe mim, é correto, sim, é debaixo de mim, está-me de roça. Está ali, como disse, acho um trego de gente. Minha vida, gente. Boa, Deus dá uns anos, sai da hora, gente, por escola, mas está. Trego deste. A voz de um testão, sabe, de lá, não sei quem é para. Pô, por certo, já como, já terei. Já estou este pac fitinho e mais mal. Para o Macedoni, já com este. Um desculpe no aeroporto. Na vim, mas está aí para aí. Sua dia, ela para aí, Leandro, para vir, mas direi. Com os pímetros, chumbo, bolhetes para a minha viseira. Mas dia me cá 4 pés da terra, dava muito maior o bilhete que tu sabe, chum de ir beijão. É de táxi e custa 1 pés da terra, de cunhas. Minha dinheiro, dera só uma hora em Pristino, porque custa 2-3 cintos. Mas lir sempre desvio, pelo certo. É de táxi, gota de nítido, mas estaria aqui, me deu-te monsar, vim ver-se. Ele mora, ele que tem, não é? Me vais de MCs, não? Já não deu-lhe que a ser paco, mas é de cunha. Estás brito, não é? Ele, um é táxi, já cunhas todo. Custa para que me vestirá. Para o rock de time, para o rock de Inter, sempre com vocês. Dime de Sauders ou não sei se sendo pregado item, mas vai ser de Brora, ou se os meus olhos me dão, para ir a para ir com a Diana. Automaticamente estou a pá com uma. Não sei se eras aqui mais mal, as coisas iam lá, para pôr na aparato a cena e não me soube. Os de item, se não é bom para estúpido, é isso. Se não tens a gostar de vestir sempre, chamou de charcolinho de tráfico, cofre, se não há altura, a copa a rebuta, se dinheiro te sentia aqui, o chofer te sentia aqui. Oh, bom corchão, acho que por te dizer,
ata që sjen hiç për hut, që ta i dojnë mas zori, se ka në gjak që më spekalion të janë shka. Edhe kryesisht në rrath, pa parashikushma, veç futen, të rang, as nuk jep shaj ka ko me shkue, shkon mas në djath ti, thuti që po hejnë atë rrugën e në djath, këthejet krejt majta. Ose shkon krejt majt, veç kur t'ja fut krejt njëtë, veç ku gjon hapsin, as që intereson, as që kjo. Gati qdo dit, shof, ndeshen në rrëth, ko ti jep shaj, si ti jep shaj, a i mush gasë dhe më shumë. Ka, nëse të me nërushëriti në ati shka, me ta pa mundësu, në gjak e kema të po, na disyushin amësu za herë ma shumë në stop komunikacion, më sëmë bëm përshtypje, ndasht ma nëzarru, ndasht më së nëzarru, dhe që këqyri, tem, dhe jashkemi, kërë emisioni tem, së mërzit në farat mund, apo më del për por, apo më del, apo shkona. Në këtë dhe një herë, familjës tonë, ti, mund këtë shumë parove që siguran për mes nësoj vepër të nësë punë, po, a shpenzon tjetër të poshtë i varën për i rrugës? Dhe që të vesh në familje, pa shumë që asë më përnën, jemi përnojnë, po të më anë krejtë në familje bashkarisht i kemi. Po, naturisht, i bugjet. Po, edhe shpenzimet e kjerët, kur të mlaja, që vetëm tash pregaditja për dimër, me goma, me akumulator e kumor, me antifres, plus registrimi mi ka dalë pak para një kohë, vë deshtë, me kryu. Shku, shtatë të cënerë që me njëherë, investim bukur, nëse do në me majtë, kom që me majtë absolut në regullë kjerë. Me ku, asë një sekundë me kalu asë regjistrimi, asë me kalu koha e sezonit për shama për goma dimrit e për të shka, se gjithë do ti të mbru pas pari për sigurin time, po edhe të pasajerë. Edhe, rritë me honë, si gjithë punë që e bëj njëri, unë nuk i prita i punën që e bëj me vëlletështë. Nuk e kom gollje me vëzit, edhe 10 orë edhe 12 orë pa ndërprej, hiq nuk e ndibil ati, kemi kondicion kështë vëzitje se qdo ditje mbru. Sigura i sportisti mirë që është dhe aktiv, ne qdo ditje mi aktiv edhe... Falë që po të vetë, që në moshe? Tani, 60 në mbrije, 59 meqore. Shëndet mirë se, mirë me në gjithë tani, mirë shkon. Mirë është me ndi vetën mirë, i ri. Mësë me nëmru vjetë fërtë. Mësë puna është pleqërije parakoshme, të shkatronë edhe më shumë. Shtë që, unë edhe pse na qëtëm për pune, këmë gjithë vetën, sa mësë më dërzuë edhe sa mësë më dëshpru ashtë. Ramicionet gata, që shëpë një shkon pashme? Po. Në Teron bile kam dhe mishteri kështë, Teronës vazhdimisht. Në nga vitit 3-4 herë plus verës, i kam që i qajnë pushime e kështë. Zakonisht, në familje një vejnë në regjisë, edhe gjithmoni i qajnë pushime dhe i këtheje. Në rrugë gjota, javlenë adhe. Pak polirohet njëri për nga rkesës komunikacionit këtu. Ka është një problem me vëzit për Shqipëria? Drejtë me thonë, për mu nuk ka problem. Donë kujdes të shtumë edhe për shku për shkak dënimeve, gjo që së nuk kanë dohë asë njerë më dënu, se i përmbona shumë regullave. Për shku për shtë malet, thuj se ishim përse pak me fështirë, po unë vëzit i zakonisht ashtu që shvëzitet. I në valë bashkë me tjertë, ku do, cëdhën të shtetë që të vëzitit. Se më kara, këmë vëzit shtu edhe, tash Bugari pe i që bonë vizat e këto s'ke pas mundësi, edhe për Bugari edhe dhe i në Turqi, se nështë. Edhe qëpesh e krahasoj në Turqi është knashti me vëzit, se nuk ka hamendje në vëzitje. Nëse donë më futaj, të hinë edhe vazhdojnë, e me njerë të imponë. Ski nevoj as me frenu, zdyti e mush gasën në zanë. Tu të natë azar rrugën, 50%, 80% del, ta më shilë krejt rrugën, thëtë a kaloj. Êshtë të kuat më, ti nëse s'kallon, ti mu veç ma kem bil rrugë, veç mu vanan. Frigohet që më spiroko dhe s'ko fajn është, se s'tja në zërë rrugën, këtë të të rrimë shanë. Pse tha, ma që dhe një përshkak dënime dhe... Dënimet janë... është policia trafikut është ma ashpër? Pa, ma ashpër, kur që e të Kosovë e së regjistrim të rrënje, nëse të i kallë shpecinë, si do mësë, të i kallë shpecinë, dënimi është 400 euro. S'ka pardon ato, edhe është një tjetër problem që dhe në sezinë është, ne zakonisht shkojmë bromje,
ti duhet me pagu dënimin me denar të aty edhe me shku në bankë, atër asë përnojnë asë kujtë, dhe më hënë jetë dhe i njësët të gjësë të merën dokumentat. Ndërmisha është në vend tonin, kur ta shkru në dënimin edhe vazhdo në rrugën, atër dhe më hënë je i pamundur edhe me vazhdo rrugën. Dhe që së më kanë dohë se e një vetën të ljumë të rrugë, se herë që kom qëhu dikar, në qoftë në aeroport, qoftë ku dhe qoftë, që më ka shku marë edhe me ko, gjithmonë, dhe së më ka dështu asë. Pasa gjerë që me thonë se ndi i vetën përgjithës nëse i dohë dhe atina për shambull të ashtë për posë suksesa i mu vanu në shkohë i nga mu për i shkere atë shka. Edhe këto që i kom të kontraktu më njerëzit, asë njerë së më kanë dështuë. Për mi 4 vite i kom të nëzonë sa që i bojë në shkollë, asë njerë së më sa në shkollë. Në shkollë? Në Gjemal Mustafë. Jënë me nevojat veçanta? Jo, vëllave që i kam, kështë të vetë, s'kanë mundësi kështu, dhe i kam si prafër. Tonë së familjes tonë dhe vazhdimisht. Por nëse unë jam në zonë në rrugë gjatë se t'i shka, unë e bëjt gjithin vetë. E qëjtë kolegët jetër e se t'i shka, unë me ato kusërita, a e veç kam më makri qatë mision. Dhe ma onë, një punë që jam marë, ta marë me kry, gjithësërsi, adhe mësë, po saj ma atë gojtë, hejtë. Me përgjithësi. Po, përgjithësi pjotë, se e familja e logaritë në ty, thëtë kuj i qanë edhe është një zonë në punë dhe veta, shumë normalet.